Po doktor, doktor, po doktor. Qa ki, qa ki, O gruja bre, qa gruja? o doktor gruja bre. Smuta? O ju bre, hala ma zi. Qka, u di krejta? O hala ma zi. Qka ma zi? O ma nxiti jetën që të shpirtin ma ka pru, o doktor. Qysh më rashto? O që po të kallzoj. Dula një dit me shok, i kom gjetë 89 herë më ka thirr, 89, tu më vetë ku je, pse je dol, me kanë je dol, qysh je dol, ku je shku, pse je shku, shpirtin që të ma pruni, o Ka doktor. dole se nuk i as i pori as i funit, ko plot kësi raste. Po s'jam as i pori as i funi, po ne i thëm, veti burri thëm. Po i ti burr, po, po, do të më mësu me këtë situatë. Jo, mo çfarë mësu ja qa po thu ti, këshyr këshyr, e të gjoma një ilaç që t'jepi, e Çfarë ilaçi më le të shkon për anej, te mës krejt. Çka, me i myt me terapi? Po, po. Ja, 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 kur qysh nuk ban. Qak, ja, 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 ja. ja, ja, unë jam mjek, unë jam betu me, me punu drejt, ja, ja, s- nuk ban ashtu. A po mani, fa që e betu ti, këshyr këshyr, hajt gjom diçka, qa me bo pro? Unë ta gjoj ilaçin tjetër, jo asi që për lyp ti, po edhe më të mirë. Hajde kallzoma. Ti shkon, i merr ja blen 10 sopa pula. 12 qura. Ja, një quran mos harra. Dele 20 sopa. Edhe 13 sopa lë. Që tu kur t'ja bësh, aja do të më angazhu tani mi këshyre, mi najt gati, mi ushqy, nuk ka kë më merr me ty, edhe te rrin rahat me shoqni, oho, kënaqesh. Ah, faleminderit shumë doktor se pështu më ki. Qysh faleminderit, ka dal, ka dal. Ka dal. Do të pagu. Qa me pagu? Unë me faleminderit as punoj. 20 euro vizita. Allah hile. A mi posën e mundësi që pa thu ti 20 euro vizit me ble qura, qurona, gusa, gusona, që the, unë isha martua tri herë tjera. Pa e Allah hile se notën me jastak vetë e myti. Hajt. Për dësy zi keq. Po ti s'ka ke për një, jo për tjetër. Taksiratë, na me gjithë kanë kim punë.